sot zyra ka paraqit grupin e tretë të rekomandimit për akreditimin e organizatave vëzhguese. Po fillojmë me organizatën ndërkombëtare, bëhet fjalë për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve të Republikës së Shqipërisë, e cila ka paraqitur kërkesën për akreditim me 5 vëzhgues. Zyra rekomandon KQZ-s që të akreditoj KQZ Shqipëri dhe 5 vëzhguesit e saj. Ka ndonjë koment? Uno. Nëse s'ka koment, atëherë hedh votim. Kush është për? Jetë vota për, miratohet. Rekomandimi i radhës është organizata ndërkombëtare Misioni Ekspertëve Zgjedhor të Bashkimit Evropian, i cili ka paraqit kërkesë për akreditim me gjithsej 7 vëzhgues. Zyra rekomandon KQZ-s të akreditoj Misionin e Ekspertëve Zgjedhor të Bashkimit Evropian me 7 vëzhguesit e saj. Nëse s'ka ndonjë koment, hedh votim. Kush është për? Jetë vota për, akreditohen. E radhës është organizata e qeveritare Syri i Vizionit, i cili ka paraqit kërkesë për akreditim me 165 vëzhgues. Lidhur me këtë, zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj Syri i Vizionit si organizatë vëzhguese me 165 vëzhguesit e saj. Nëse s'ka ndonjë koment, hedh votim. Po, no, Arjani? Po pak më shumë detaje lidhur me organizatën. Po, në bazë të vlerësimit që zyra e ka bërë të dokumentacionit që e ka bërë, do me thonë organizata vëzhguese në statutin e saj mirët me zgjedhjet ose drejtat e njerëzit. Ky është kriteri ligjor që duhet të përmbushet me rastin e aplikimit dhe akreditimit të kësaj të organizatave jo qeveritare, dhe për sa kohë që zyra do të thotë i ka kaluar të gjitha verifikimet përputhje me ligjin dhe rregullorën zgjedhore numër 88 për 2024 për vëzhguesit e zgjedhjeve, zyra rekomandon që të akreditoj organizatë vëzhguese. Kërkesë tjetër kur është fjala të organizatave vëzhguese jo qeveritare vendore është që vëzhguesit e saj duhet të jenë edhe në listën e votuesve brenda Kosovës, gjë që dhe ky verifikim është realizuar, do të thotë përputhet me listën përfundimtare të votuesve në platformën elektronike e cila është e lidhur, lista votuese me rastin e aplikimit të vëzhguesve, andaj lidhur me këto zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj këtë organizatë vëzhguese dhe 165 vëzhguesit e saj. Faleminderit, dikush diçka tjetër? Nëse jo, janë votim, kush është për? Të me 10 vota për, akreditohen, vazhdojnë drejtor. Media ndërkombëtare është News Max Balkans, e cila ka paraqit kërkesë për akreditim të me 3 vëzhgues. Lidhur me këtë, zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj organizatën vëzhguese News Max Balkans me gjithsej 3 vëzhgues në listën që ka paraqitur. Faleminderit, e hedh votim, kush është për? Jetë vota për, akreditohen. E radhës është media ndërkombëtare Agjencia Bullgare Telegrafike BTA, që ka paraqit kërkesë në KQZ për akreditim me 1 vëzhgues. Lidhur me këtë, zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj organizatën vëzhguese Agjencia Bullgare Telegrafike me 1 vëzhgues. Hedh votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. E radhës është media ndërkombëtare Monde INC, Kurir Televizja, e cila ka paraqit kërkesë për të akredituar nga KQZ me 2 vëzhgues. Lidhur me këtë, zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj organizatën vëzhguese media ndërkombëtare Monde INC, Kurir Televizja si organizatë vëzhguese dhe 2 vëzhguesit e saj. Nëse s'ka ndonjë koment, e hedh votim, kush është për? Akreditohen, 10 vota për. E radhës është media ndërkombëtare A2 CNN, e cila ka paraqit kërkesë për akreditim me 4 vëzhgues. Zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese A2 CNN me 4 vëzhguesit e saj. Nëse s'ka koment, e hedh votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. E radhës është media ndërkombëtare Agence France Presse, e cila ka paraqit kërkesë për të akredituar si organizatë vëzhguese me 3 vëzhguesit e saj. Zyra rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese Agence France Presse me 3 vëzhguesit e saj. Nëse s'ka koment, e hedh votim, kush është për? Me 10 vota për, akreditohen. Grupi i radhës ka të bëjë me mediat vendore. Media vendore Graçanica Online.info ka paraqit kërkesë
për akreditim me 4 vëzhgues, zyra e rekomandon KQZ-s që të akreditoj organizatën vëzhguese Graçanica Online.info me 4 vëzhguesit e saj. Se s'ka koment, hedh në votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. E radhës është media vendore TVN, e cila ka paraqit kërkesë për akreditim me 34 vëzhgues. Zyra e rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese TVN dhe 34 vëzhguesit e saj. Se s'ka koment, hedh në votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. E radhës është Gazeta Ekskluziv, e cila ka paraqit kërkesë për akreditim me 2 vëzhgues. Lidhur me këtë, zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese Gazeta Ekskluzive dhe 2 vëzhguesit e saj. Hedh në votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. E radhës është televizioni T7, e cila ka paraqitën kërkesë për akreditim me gjithsej 28 vëzhgues. Lidhur me këtë, zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese televizionin T7 dhe 20 vëzhguesit e saj. Hedh në votim, kush është? 28 vëzhguesit e saj. Hedh në votim, kush është për? Atëherë akreditohen, 10 vota për. E radhës është media vendore Syri.net Kosova, fraksion Zyri Televizion, e cila ka paraqit kërkesë për akreditim pranë KQZ-s me 2 vëzhgues. Zyra e rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese Syri.net Kosova, fraksion Zyri Televizion, si organizatë vëzhguese dhe 2 vëzhguesit e saj. Hedh votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. E radhës është media vendore Ekonomia Online, e cila ka paraqit kërkesë për akreditim pranë KQZ-s me 6 vëzhgues. Zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj si organizatë vëzhguese Ekonomia Online me 6 vëzhguesit e saj. Hedh votim, kush është për? 10 vota për, E akreditohen. fundit për sot është media vendore RTV Fontana, e cila ka paraqit kërkesë pranë KQZ-s për akreditim me 10 vëzhgues. Zyra i rekomandon KQZ-s që të akreditoj organizatën vëzhguese RTV Fontana me 10 vëzhguesit e saj. Hedh votim, kush është për? 10 vota për, akreditohen. Pra, në grupin e tretë të organizatave, nga KQZ-u akredituan gjithsej 15 organizata me numrin 276 vëzhgues. Faleminderit drejtor. Atëherë vazhdojmë pikën e radhës. Arianet, kiti. Po tani që është e lidhur me këto. Pse tash deri nesër është afati për subjektet politike për të dërguar nominimet për vëzhgues, apo? Në qoftë se ka nominime tjera që janë botë deri sot, pra prej subjekteve politike, është mirë që me i ndan grupe dhe me u përshpejtu procedura, në që se mbajmë ledhe gjatë ditës së nesme, me pas një miratim të atyre vëzhguese, me qenë se janë të dedikuar besoj për votimin jashtë Kosovës, pra për çështjen e tërheqjes eksekutive postare apo vëzhgimin e procestit atje për ditën e sjelljes, që me qenë gati në raport me nominimet, por edhe me personat, me ekipet që janë tashmë të formuar në përfaqësi diplomatike dhe në vende jashtëm. Për këtë, po pyes tash sqarimin e të jep drejtorin në qoftë se ka aplikime ose s'ka aplikime, në qoftë se jo atëherë i presim na deri nesër dhe kurdo që shqyrtohen prej zyrës si miratojmë. Grupi i tretë, i cili është dërguar sot për akreditim, përfshin aplikimet dhe verifikimet që kanë ndodhur deri në orën 10 të mëngjesit. Tash në momentin kur po flasim, mbase ka filluar ndonjë subjekt politik të fillojë aplikimin ose dhe ka përfunduar, po momentin kur realizohet gjitha verifikimet nga ana e zyrës, ne e bëjmë gati dokumentin edhe sjellim për mbledhjet e KQZ-s. Si informacion shtesë me qenë se kom theksua dhe dje në mbledhjen e djeshme të KQZ-s, afati për aplikim për akreditim përfundon nesër në ora 23:59 për gjitha organizatat vëzhguese. Domethënë është afati i fundit. Data e fundit, data 20 dhjetor 2025. Sot I kemi përpara 3 pika të rendititës, është qyrtimi dhe miratimi I vendimit për caktimin e menaxherëve të qendrave të votimit jashtë Kosovës, si dhe autorizimin e stafit për tërheqjen e dërgesave nga kutit postare jashtë Kosovës dhe stafin për asistim në procesin zgjedhor. Të 3 tabelat, listat janë të bashkangjitura, andaj me sipas edhe votimit të bërë nga
Këshilli për operacionet zgjedhore janë sjellur këtu për shqyrtim dhe miratim në mënyrë ndame, nëse dënim. Stafi për tërheqjen e dërgesave nga kutitë postare jashtë Kosovës dhe stafin për asistim procesin zgjedhor, se s'dia përmendet të parën, po atëherë është veç stafi për asistim në procesin zgjedhor. Nëse dy të parat veç i... Po. Po tash është ky për asistim procesin e votimit. Po pajtohemi dhe të 10 vota për, miratohet. Po. Alban? Gjithashtu kemi një rekomandim për zëvendësimin e antarit të KKZ-s në Zubin Potok nga subjekti politik SPO dhe të njëjtin Këshilli për operacionet zgjedhore ka rekomanduar për shqyrtim dhe miratim nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Nëse s'ka ndonjë koment, e hedh votim, kush është për? Dhe 10 vota për, miratohet, edhe pika radhës. Pika radhës është në gjithashtu në 2 pjesë, është rekomandimi për emërimin e KVV-ve, këshillave të vendvotimit për zgjedhjet parakohshme, fillimisht në lidhje edhe me këtë, po edhe me rekomandimin për miratimin e ekipeve të numërimit në QKN. Ne kemi pranuar një raport nga divizioni apo departamenti e operacioneve zgjedhore dhe në bazë të raportit po i përmendi 2 specifika që në të rëndësishme të trajtu si pjesë e këtij prezantimi. E para është që kësaj radhe ka një ngritje apo përmirësim për sa i përket përfaqësimit themi prej këndvështrimit gjinor, ka një rritje të përfshirjes së grave në këto këshilla dhe kjo është edhe sipas komunave del që është më mirë për prezantimi, po edhe sipas subjekteve natyrisht ka një ngritje në këtë nivel për çka është për të vlerësuar. Dhe sidomos dhe gjithashtu fakti që ankesat që janë bërë në drejtim të ndaj vendimit të PZAP-s, dhe kanë qenë rreth 11 ankesa që janë bërë në PZAP, për sa i përket përfaqësimit të subjekteve politike në këto këshilla dhe të gjitha PZAP-ja i ka kthyer, pra ka marrë vendim që t'i refuzoj me faktin që vendimi i KQZ-s ka qenë i drejtë, pra. Andaj edhe këtu ne rekomandoj që të bën në ndaras dhe gjithashtu si për të parën si për dytën vota ime po dhe kolegut tim nuk shkon për ata që janë të përfshirë në kuadër të listës serbe. Do të kena emërimin e anëtarëve të KVV dhe ekipet e numërimit. Edhe ekipet e numërimit në QKN. Më mi bën ndau mas më mirë që mos janë dy vendime të ndalura realisht. Atëherë nëse s'ka ndonjë koment, e hedh në votim për emërimin e anëtarëve të këshillave të vendvotimit, kush është për? Të 10 vota për me vërejtjet për listën serbe, edhe për ekipet e numërimit në QKN, nëse s'ka ndonjë koment, e hedh në votim, kush është për? Me vërejtjet për listën serbe miratohen.